Gjubleta ka qenë kryefjale e Muzeut të Shkodrës në ditën ndërkombëtare të muzeve. File Kola, një 72 vjeçar nga Malësia e Madhe, tregon për rojtjen e kësaj trashëgimie të gjubletës shqiptare, e cila vjen dhe në ditët e sotme, e rojtur si traditë brez pas brezi, por ajo thotë se sot mungon baza materiale për gjubletën. E kena në gjak gjubletën, e duam gjubletën, i na dashuruam me mas gjubletës. Për arsye se nuk ka shtëpi, as nuk ka grua që edhe kush se ka pas ashtu bë gjubletën. Gjubleta, domethënë na i në martua nana, gjyshje, vete, vajzën ka martu me to, janë shumë bukra, ne na duken shumë bukra, edhe ka 23 vjetë që merëm me këtë punë, jam dje berë si gjubletës, jo pse di me folë, po unë do me strojë të në punë, përsoj për këtë gjubletës, baza materiale në mogun shumë, nuk ka shgun, nuk ka ku bahet, gjaj me vështira, shtë edhe ma kryesor janë shpiku që unë e bëjnë spikun, që se banë kërkush në asë në Shkodër, as puk, as lezh, as tropoj. Për me bëjt gjublet, gjanat kryesore që janë, duhet vetëm zhguni edhe spiku. Këto dyja, dy bazat materiale, plus që ajë duhet me një syshka me la leshine, me shprishe, me lënur, me grëhane, me tjere, me ngjyrose, në atë kohë e këna ngjyrosna me karabëj, kanë thonë, edhe me gjithë frashnit. Unë kam vajzën sa 11 vjetë që kam vajzën, edhe mësaj për ditë me punuën ta. Pra po e trashigunit? Po atitër, edhe vajza e me që e kom tritun, pra nanën e kësajna, ajo punën për ditë me mua. Përveç elementet e krimit të gjubletës, në muzeun u sukuka në ekspozuar dhe format e krimit të elementve të sermit, që vendosen si zbukurimet e pjesë për parme të gjubletës, Diomen Boriqi, një artizan, tregon këtë pjesë veçan të punimit të sermit në format artizanale. Teknika është e vjetër, o genë shumë me përhapur në Shkodër, kryesisht në pazar, ku përveç të olive janë krijuar dekorimet ndryshme, si për shembull dekorimi i armëve, stoli për meshkuj, për gra, dekorimet ndryshme, objekte tridimensionale. Ndërkohë për përgjesin e monumenteve të kulturës në Bashkinë Shkodër Petrit Bilali, gjubleta është zgjedhur si element në ditën e muzeve për treguar se gjubleta gjallon në Shkodër. Gjubleta është i vetmi element i veriut që është në UNESCO. Edhe është në UNESCO si dije bërje. Jo pa qëllim në solën në muzeun e Shkodrës, sepse është në muzeun e Shkodrës, janë të muzealizume disa gjubleta të trojeve të zonave të nërshme të Shqipërinë, por ne krahasojmë prume edhe dy elemente të dijebërjes gjubletës, si që është një barcë e gjubletës si file kola, e cila bën spikun, e cila bën tjarën e leshit, bën qepin e spikut, bën nërtimin e gjubletës me ata elemente që ka mundësi sot. Edhe pjesën tjetër që është djebërja e sermit, e pjesës hilalekut gjubletës, e cila është kryesisht është nërtu në pazarin e Shkodrës. Domthonë, më tepër se 90% e gjubletës është nërtu në malësitë e Shkodrës, malësi e Shkodrës duke gjenë malësi e Madhe, Puk e tjerë tjerë, nërsa sermin kanë ardhe e kanë marë në Shkodër. Kjo të regon që gjubleta gjallon, kjo është elementi më rëndësishëm, është një element që është gjallë, edhe kjo është e që ka tërhek e dhe vëmendën e UNESCO-s. Përveç ekspozimit e katër gjubletave, që janë pjesë e fond të Muzeut Historik të Shkodrës, në këtë takim janë paraqitur elementet dijebërjes së gjubletës.